Mirëmëngjes miqtë e Rreze Dielli, uroj mirëseardhjen në të njëjtën orë si çdo mëngjes këtu në misionin tonë përditshëm. Edhe sot do të jemi bashkë në transmetimet tona të drejtë për drejta deri në mesditë deri në orën 12. Si gjithmonë le të nisim pjesën e parë duke shfletuar fillimisht faqet e kulturës për t'ju orientuar në lidhje me argumentet që ju doni të përzgjidhni për të lexuar. Dhe më pas do ta vijojmë pjesën e parë me diçka vërtet me shumë interes. E fillojmë me gazetën shqiptaria.com ku në faqen 21 lexojmë: Sterios Pase, portreti i bërë nga mikja ruse i dhurohet Shqipëris. Vepra e dhuruar që paraqet shkrimtarin të mbytur në mendime e brenga e autores ruse Rajsa Nikolaevna Zelinskaja Plate, u prezantua dje para dite për mediat në Galerinë Kombëtare të Arteve. Si erdhi nga Moska piktura Albanian writer Sterios Pase e bërë 55 vite më parë në teknikën vaj në kanavac, me përmasa 81-66 cm. Vjojnë pak më poshtë, Gjakova ngri lapidar për podrimin, vepër e Mulliqit, nga dy vjetori i ndarjes nga jeta, vepër autorit Luan Mulliqi do të jetë pra një lapidar për shkrimtarin e njohur Ali Podrimja. Nga aktivitetet në Teatrin Kombëtar të Operas dhe të Baletit, veçojmë rikthehet Kopelia në skenën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe të Baletit. Është një balet me dy akte, këtë herë me një koreografi tërësisht të Ilir Kernit. Kemi përfunduar me gazetën shqiptaria.com, do të ndalemi tani në faqen kulturore të gazetës Panorama. Në gazetën Panorama lexojmë në faqen 18, vizita ime e parë në Shqipërinë depresive në 1989. Albanologu austriak, një studim mbi kufirin shqiptaro-maqedonas. Robert Pikler, trashëgimia komuniste ende shumë e fortë. Forcat e mëdha politike luftojnë si dy fise. Vijojmë në faqen tjetër. Rilindësi i kohës son, Ana e padukshme e Qoses, gazetarja Rudina Xhunga promovoi mbrëm dokumentarin për akademikun. Edi Rama i pranishëm në 78 vjetorin e lindjes së Recep Qoses në Muzeun Kombëtar. E kam admiruar gjithmonë, shprehet ai. Vijojmë pak më poshtë me shkrimin e fundit për gazetën Panorama, portreti i panjohur i Sterios Pases, vjen nga Rusia. I biri piktores Nikolaevna Zelinskaja Plate i adhuron Galerisë Kombëtare të Arteve. Kemi përfunduar dhe me gazetën Panorama, do të kalojmë tani në gazetën e fundit për sot në gazetën Shqip, ku përsëri është kushtuar një vëmendje veçantë zotit Recep Qosja, Recep Qose me Shqipërinë në zemër. Premiera dokumentarit Recep Qosja, rilindësi i kohës sonë, realizuar nga gazetarja Rudina Xhunga. 78 vitet e një akademiku lindur në bjeshkët e Namuna e i rritur në rafshin e Kosovës. Vijojmë pak më poshtë. Nishani, ngritja çështjes çame dhe tyrë kombëtare. Presidenti Bujar Nishani dekoron dy figura qëndrore shqiptare të çamëris, Abedin Dinon dhe Ibrahim Hoxhën. Dhe vijojmë me shkrimin e fundit. Spase në tablo, kthehet në atdhe. Një portret i Sterios Pases, realizuar nga piktoria ruse Rajsa Nikolaevna Zelinskaja Plate, i dhurohet Galerisë Kombëtare të Arteve. Atëherë, miqtë e Rreze Dielli, këto kanë qenë shkurtimisht dhe argumentet kulturore që ju mund t'i lexoni vetëm gjërësisht në gazetat kryesore që ne sapo ju referuam të ditës së sotme. Ndërkohë, tani do të kalojmë në një tjetër pjesë me shumë interes, do të përqendrohemi pak në botën e muzikës, dhe konkretisht në botën e muzikës për fëmijë. Këtu pranë meje kanë zënë vend dy të ftuar, të cilët unë po i prezantoj dhe sigurisht do të zbulojmë bashkë argumentin e rëndësishëm sepse janë të ftuar sot në mëngjes në Rreze Dielli. Kam këtu pranë Ada Muçon, përshëndet. Eda Muçon, përshëndetje, mirëmëngjes. Faleminderit që je këtu në këtë mëngjes dhe Aulon Kalaja. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Në fakt kemi marrë shkasë nga edicioni 52 i Festivalit të Fëmijëve që zhvillohet çdo vit në qytetin e Shkodrës. Është një festival shumë i rëndësishëm i cili tashmë le të themi ka marrë dhe përmasa mbar kombëtare dhe fatmirësisht në gjithë këto vite ka ruajtur traditën dhe ekzistencën e tij me gjithë problemet që ne kemi kaluar dhe ndryshimet e shumta. Ju jeni fituese të çmimit të parë, apo jo? Dhe ne donim që t'ju kishim këtu pranë. Ndërkohë që ju Aulon jeni dhe autori i tekstit, jeni shkruar tekstin e një këngë për nënën. Me sa duket këngët për mamat, për nënat, vijojnë ende të jenë në piedestal. Edhe fituese. Edhe fituese.
të shumë të kërkuara dhe shumë të dëgjuara. Si e ndjen veten tani që e ke fituar? E kisha menduar që do kisha fituar? Të drejtën nuk e kisha menduar aspak që do më jashtëmin, por u ndjeva shumë emocionuar dhe e lumtur. Si ka lindur bashkëpunime me autorin e tekstit, me kompozitorin dhe si arrite të shkosh në Shkodër, le të themi, sepse me sa duket duhet ketë disa hapa, etapa deri në përfaqësimin tënd atje. Në fillim u bë një provë mes kompozitorit të këngës, Ylli Kalaja. Edhe aty duhet të vendosi se cili ishte këngëtari I përshtatshëm që përshtatet për këngën. Edhe aty vazhdonin provat me mua. Edhe kështu në fund fare kishim mbas shumë provash, u zgjodha unë që do interpretoja këngën e tyre. Edhe isha në festivalin e Shkodrës dhe prova e parë, sidomos prova e parë ishte shumë e rëndësishme. Edhe aty duhet t'jepja më të mirën si në natën finale. Po. Sa të dallohet çdo gjë, edhe kjo ishte një moment shumë i mirë sepse dha aty dola shumë mirë edhe kështu vazhdoi edhe rruga. Besoj që të gjithë bashkëpunëtorët e këngës të kanë ndihmuar apo jo, si kompozitori, si autori tekstit, si pjesa tjetër. Madje edhe mësuesra ekipe Kalaja, e cila u mor me mua si Kalaja. Autori tekstit, si lindi ideja për një këngë për nënën, edhe pse figura e nënës është në zemër gjithë jetën, le të themi. Në fakt teksti I këngës, pra quhet Mami Mami Ma, një jargon po ta shikosh në pamje të parë, por që qëndron në mendjet e njerëzve, sepse kështu rezultoi edhe në festivalin e Shkodrës. Pra të gjithë pranishmit që ishin aty u bë si ai motivi I mëngjesit, kur ti zgjohesh në mëngjes dhe të fiksohet një këngë dhe vazhdon gjatë gjithë ditës, ose e fishkëllon ose e kujton. Pra ky ishte qëllimi im kryesor, ndërsa tema ishte mjaft përbashkuese, duhet të thënë. Pra, të flasësh për nënën, sigurisht që kanë folur shumë, po secili ka atë mënyrën e tij të treguarit ose të kushtuarit një këngë dhe pse është përbashkuese? Sepse unë faktikisht jam kushtuar mamas time. Eda ja kushtoi mamas vet. Niseni nga çdo person nga ajo, le të them aspekti personal, po. Dhe çdo kush që këndon atë ja kushton nënave të tyre, pra në farë mënyrë është një këngë e cila I kushtohet në tërësi të gjithë nënave shqiptare. Dhe ky ishte mesazhi I këngës që për fat në mirë u vlerësua pozitivisht, kësaj radhe risia ishte që vetë fëmijët ishin juri, pra fëmijët rreth 24 këngëtar kanë vlerësuar njëri tjetrin dhe qelloi që kënga e renditur e 23-ta natën finale, pra kënga Mami Mami Ma me interpretuese Eda Muçën, kompozitor, muzika është bërë nga kompozitori mirënjohur Ylli Kalaja, po ashtu dhe orkestracioni nga një emër I cili natyrisht nuk është I panjohur si Alfred Kaçinari dhe me tekstin tim. Pra, qelloi që të ishte fituese një festival I cili u zhvillua do doja ndalesha shkurtimisht tek patjetër mënyrën si ka funksionuar. Patjetër u zhvillua. Ne po shohim dhe momente nga Patjetër, ky është momenti faktikisht I dhënies së çmimit, është zëvendës ministri I kulturës, zoti Zef Çuni, I cili ka qenë I pranishëm Shkodër dhe ka dhënë çmimin e parë, ndërsa dirigjenti që shikojmë këto momente është drejtori I festivalit, zoti Kujtim Alia. Unë do doja të falenderoja edhe televizionin A1 Report, I cili ka qenë një ndër televizionet e para që ka ndjekur këtë lajm dhe ka dhënë me mjaft mjeshtri dhe profesionalizëm gazetares, duhet thënë. Kolegun Elkir Bushkolaj, po nga ana tjetër do doja tregoja pak edhe për pjesëmarrjen. Pra, po, si ka funksionuar? Si kanë qenë këto tre net? Po, kanë qenë tre net të premte dhe të shtun, sigurisht të dielën, nga 12 këngë respektivisht të premten dhe të shtunën, ndërsa dielën 24 këngë të marrë së bashku, një festival I cili ngërthen rreth vetes gjithë trevat shqiptare, duhet të thënë Kosovë, Maqedoni, Mali, Zi, sepse është festival mbarkombëtar. Madje kësaj radhe kishte pjesëmarrje edhe nga Gjermania. Do doja shkurtimisht të falenderoja të gjithë stafin drejtues të festivalit, I cili është I 52-ti vit, pra 52 festivale është një një jetë e tërë. Një jetë e tërë dhe drejtori I festivalit është ai njeri I cili ne shikonim duke komunikuar me fëmijët me aq pasion, zoti Kujtim Alia, po ashtu udhëheqës artistik zoti Roland Guli, redaktor përgjegjës I muzikës Bardhyl Hysa, me koreografinë është marrë mjeshtri Vladimir Sejiti, kemi parë shumë valle të bukura në Shkodër, ju ilustruat pak më herët edhe nëpërmjet pamjeve. Koreografia Adnan Kastrati, po ashtu edhe libretin, pra skenariste ka qenë Manjola Loja, e cila është një emër I njohur këtu, dhe do doja të përshëndesja edhe dy prezantuesit, vajzën nga Peja dhe djalin nga Shkupi. Pra, vërtet janë bashkuar në të gjitha dimensionet shqiptarët kudo që ndodhen. Ky ishte edhe mesazhi I këtij festivali, e cila do të thonë nuk është hera e parë që jep këtë mesazh, por në vazhdimsi. Natyrisht
kishte kompozitor mjaft njohur si Shpëtim Saraçi, Edmond Xhulali. Pra ka pasur konkurrencë, le të them. Absolutisht dhe prandaj për ne, jo se ishte një surprizë, por duke pasur parasysh që konkurenca ishte mjaft e fortë, çmimi na gëzoi jashtë mase, sepse ishte e papritur. Për mua ishte konkurent Jorgo Papingji, Agim Doçi, njerëz si emra që absolutisht kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm, por nga ana tjetër duhet të thënë që për ne nuk është hera parë pjesëmarrja në festivalin e Shkodrës. Eda qelloi që të fitonte, një çmim i vonuar për mendimin tim, sepse Më mirëvon se kur të po fol. Absolutisht, kemi pasur edhe këngë dhe këngëtarë të tjera, por si duket mjeshtria e Edës dhe fati në një farë mënyrë u mblodhën të gjitha bashkë dhe ne. Na zbuloni disa detaje nga bashkëpunimi dhe nga puna me Edën, sepse nëse në aspektin profesional ndoshta me të rriturit ka të tjera kode komunikimi, si që ndrojnë këto me moshat fëminore? Në fakt them drejtën, përpara pak javësh un kam qenë pjesëmarrës me tekstin tim në kënga ime në Radio Televizionin Klan. Një festival i këngës popullore, përfaqësohesh aty nga këngëtarja Rekipe Karaj dhe grupi karakteristik i Pleqëve të Krujës, të cilët gjithë e njohin. Absolutisht. Dhe të them drejtën, sigurisht që krijimtaria ime e teksteve është më shumë për fëmijë dhe akoma më shumë satisfaksion marr kur shkruaj për fëmijë. Pra, emocioni më i mirë ka qenë me këngën e Edës dhe me disa këngë tjera se sa kur un kam shkruar për të rritur, në një farë mënyrë e gjej më shumë veten te Eda, sepse edhe kësaj radhe filozofia e festivalit 52 në Shkodër ka qenë që të japim prioritet fëmijëve, duke vendosur dhe një kufi të moshës dhe duke i detyruar në një farë mënyrë kompozitorët dhe autorët e teksteve që ti përshtaten sa më shumë botës fëminore, sepse këtu në Shqipëri ne kemi ndjekur shumë evente të cilat her pas here kanë qenë dhe të dështuara, duke diskutueshme në vlerësime, në mënyrën e organizimit, kështu që duke u nisur nga ky fakt, kemi fëmijë të cilët i këndojnë në Facebookut, më çove friend request, ndërkohë që mosha Facebookut ne dim që është një moshë tjetër, pra nuk i takon fëmijëve. Fëmijëria duhet jetuar si fëmijë, jo si rritur. Fëmijë që cilët dashurojnë, pra bien dashuri kur janë të vegjël. Këto janë tema të cilat italianët do të vinin duart në kokë. Italianët i këndojnë krokodilit, majmunit, bananës etj etj. Janë ca element shumë interesant dhe kësaj radhe mendoj që në Shkodër u arrit një standard i tillë. Me përjashtim të një apo dy këngëve, sigurisht që ka pjesëmarrje të ndryshme, pastaj ajo përzgjedhja dhe seleksioni bën punën e vet. Eda, sa vite ke që këndon? Ke shumë kohë që merresh me muzikë? Me muzikën kam 2-3 vite dhe akoma do e vazhdoj të gjithë udhëtimin tim. Nuk mund të lihet përgjysëm. Gjithashtu do shpresoj të marr pjesë edhe në shumë festivale të tjera. Pra e shikon të ardhmen tënde afër këngës. Po, afër këngës. Të bashkuar me këngën. Si e ke nisur, ose më sakti, mban mend ato momentet kush të ka zbuluar si zë? Kush të ka thënë që ti di të këndosh, mund ta vazhdosh këtë rrugë? Se gjithmonë është një person ose janë disa persona të parët që nuk harrohen, edhe pastaj të bëjnë që fati yt të marr për mirë. Në fillim unë kisha marr pjesë në një mjenjë epse. Edhe aty u bë një audicion. Edhe unë shkova bashkë me mamin tim, edhe po dëgjonim disa zëra nga audicionet, edhe tha mami, po di të këndosh? Jo, nuk di fare, i thash. Edhe u afroi një zonjë edhe pyeti mami, mund t'i thonë që të këndoj? Jo, tha ajo, mund të pyesim vetëm çfarë do vajza. E mirë, futëm unë aty edhe thonë, çfarë do të bësh kur të rritesh? Unë i them gazetare dhe këngëtare. Të dy e bashkë. Po, edhe më thotë ajo, më bëj dy pyetje edhe më këndoj një këngë. Dy pyetjet ja bëj, pastaj një këngë, aty në moment shpika disa fjalë edhe fillova të këndoja. Improvizove pra. Po, improvizova. Vjen mami, afrohet e dera, si çdo mama tjetër do e bënte. Edhe dëgjon që këndon. Që këndoj. Bashkë ishte edhe një shoqe tjetër, e i tha, po kjo po këndon, ajo s'dinte. Edhe dalë më pas jashtë nga audicioni, e thot mami, po ti di të këndosh, se s'më ke thënë më përpara. Dalin dëshirat e fshehura kështu pak nga pak. Po, edhe më pas regjistrohem te qendra ten. Aty vazhdoi edhe si pianiste. Po, fillove të merresh edhe me instrument. Po, që të ushtroj edhe veshje muzikore. Dhe kështu ika tek The Voice Kids. Aty mora pjesë në shumë audicione, derisa arritet e audicioni parë, dhe aty e kalova, shkova në skuadrën e Eltonit. Më pas audicionet e tjera nuk munda. Po mirë, rruga të pas ka prirë për mirë, dhe mendoj që dhe ky çmim që mora tani në festivalin e Shkodrës, do t'jetë një ecuri ose një shin shumë e mirë për rrugën tënde.
Na ikin minutat shumë shpejt këtu. Ne në fakt gjithmonë me të ftuarit tan kemi dëshirë të bisedojmë gjatë, por na thot një stop koha televizive. Unë besoj që të gjithë ata që na kanë ndjekur dhe kanë shijuar këtë bisedë kanë mësuar më tepër rreth faktit që festivali Shkodrës vazhdon dhe shpresojmë të vazhdojë gjatë në traditën e vet. Unë uroj shumë suksese dhe ju falenderoj që ishit këtu. Faleminderit dhe ju. Faleminderit. Atëherë miq të Rreze Dielli, ne do të shkëputemi për momentin. Ju do të keni mundësi që më pas të ndiqni edicionin informativ këtu në televizionin ton A1 Report dhe më pas do të ritakohemi në kuzhinë sepse do të gatuajmë recetat e zonjës Tefta si gjithmonë.